Çfarë bën Republikën e Kosovës shtetin më të ri të hapësirës evropiane? Ëndrat, historia, realiteti, e ardhmja, gjaku, vuajtjet, krenaria, e ardhmja. Thonë se dhimbja me kalimin e kohës kthehet në forcë. Dhimbja, e cila gjurmët e saj i ngulitin në historinë e trevave shqiptare, është data e mallkuar e 28 shkurtit 1998. Agimi i asaj dite nuk lindje me cicërimat e merreset e ngrota të një fillimi pranveror. Përkundrazi, për ne, rreset e ngrota u kthyen në furtunën e vuajtjeve, e ai fillim pranvere në një dimër të egërt e të acartë. Këto janë vetëm disa nga pamjet që tronditën e shkundën botën për ato që po ndodhte në Kosovë. Zonat të tjera u përpin nga masakrat e kopshme, ku policia, ushtria e paramilitarët serb nuk ushtenin askënd. Gjithçka duhet të zhdukej, jo vetëm njerëzit, por edhe kafshët, shtëpit e çdo gjë që lidhe me ta, me shqiptarët dhe identitetin e tyre. Shumë prej këtyre imazheve duken të pabesueshme për vetvunën e gërsinë njerëzore që u derdh në zona të tëra, me njerëz të pafajshëm e të pambrojtur në të gjithë kombin e Kosovës. Kjo ishte forma më barbare ku policia e paramilitarë serb zgjodhen për të mbytur vazhdimsinë, për të boshatisur Kosovën e ta fundosur atë në skëter. E siç përmenda më parë, dhimbja me kalimin e kohës kthehet në forcë. Forca për kombin tonë dhe shpresa e vetme në ato ditë vuajtjesh ishte ushtria çlirimtare e Kosovës. Për të mbrojtur dhe çliruar popullin e Kosovës, në skenë doli ushtria çlirimtare e Kosovës, e cila u paraqit për herë të parë në 28 nëntor të vitit 1997. Platforma e saj për liri e pavarësi, për shoqëri të hapur e demokraci, u përhap nga mbar populli shqiptar. Lufta e UÇK-s u intensifikua pas luftës heroike të familjes Jashari në Prekaz, të udhëhequr nga Adem Jashari. Shumë kush dëshiron të thotë, ushtria jon kishte prorët më të mirë se çdo ushtri tjetër që ka ekzistuar në botë. Si në aspektin luftarak, ashtu dhe atë human, djem dhe vajzat tona me vullnetin e tyre u bën më të aftë se sa ata që kanë kryer akademi të ndryshme ushtarake. Vitet ishin të vështira të pashpresa, se do të dalë ndonjë ditë me rrezë dielli për shqiptarët e Kosovës. Veprimi Adem Jasharit dhe familjes së tij ishte një shigjet në formën e vetëtimës, që me shkreptimin e saj e zyi nga gjumi këtë popull, ndërsa me dritën e fuqishme të saj, i ndriçoi këtij populli rrugën e vërtet nga i duhet të kalonte. I tregoi të kthehej nga rruga që ai kishte nisur, pasi ajo ishte rruga ku e çonte vdekja. Me dritën zjarrit të saj, ajo shigjet vetëtim ndezi zjarrin e luftës shlirimtare të Kosovës. Vetëm lufta e armatosur, tha vepra luftarake Adem Jasharit, është e vetmja ndërhyrje kirurgjikale që mund të shërojë Kosovën nga sëmundja e zhbërjes. Ndaj me të drejtë mund të themi se Adem Jashari është shpëtimtari i shqiptarëve në Kosovë, pasi me zjarrin që ndezi dhe dritën që u shpënda nga ai zjarr, ai u shndrua në shpëtimtar. Pjesëtari ushtrisë çlirimtare të Kosovës, betojmë se do të luftojë për çlirimin e tokave të pushtuara të Shqipërisë dhe bashkimin e tyre. Do të jem për herë besnik, luftëtar i denjtë i lirisë, vigjilent, guximtar dhe disiplinuar, i gatshëm që në çdo kohë pa kushtuar asjetën, të luftojë për të mbrojtur interesat e shenjta të Atdheut. Nëse shkel këtë betim, le të ndëshkojmë me ligjet më të ashpra të luftës dhe nëse tradhtoj qoftë i humbur gjaku im. Betohem.